Nëse një shtyllë hiqet, a qëndron Islami? Qëndron po është i plagosur. Siç kanë thonë ulemaja, që Islami është njeriu dhe shtyllat janë gjymtyrt. A po kupton? Domethënë, nëse e hek agjërimin, ty veç një dorë të hiqet, apo? Nëse e hek haxhin, dora tjetër apo koma tjetër të hiqet. Deri sa të vjen tek namazi edhe shahadeti. Tek namazi ka ihtilaf, apo? Ka ihtilaf se personi është musliman a është kafir. Transmetohet prej Xhabirit radhiyallahu anhu se pejgamberi sa sam ka thënë midis njerëzit dhe shirkut e kufrit është mos falja e namazit. Apo që çfarë hadithi rrezikshëm? Midis njerëzit dhe shirkut e kufrit është lënia e namazit. Kush e lë namazin, fakat kafir. Ka bo kufr në Allahun azza wa jall. Lënja namazit çështje shumë e rrezikshme. Dhe ihtilafi mes ulemave rreth çështjes së namazit ka qenë, është dhe do të jetë deri në ditën e llogarisë. Edhe nuk lejohet asnjëri grupin tjetër apo palën, mos ti themi grup, palën tjetër të dietarëve ta akuzojë me ekstremizëm apo me devijim. Mezhebi Ebu Hanifës, Shafiut, Malikut e kanë mendimin që ai i cili nuk fal namaz nga dembelia, personat e tillë nuk janë kafira. Mendimi i mezhebit Hanbeli, janë dy mendime, një prej mendive është se është kufër i madh edhe e nxjerr nga feja Allahu Azza wa Jall lënsin e namazit. Sidoqoftë çështja që ka shumë rrezikshme. Apo? Hatta kanë thonë ulemaja, lënja namazit është mëkat më i madh se sa me pi alkohol, se sa me bu zina. E shumë e shumë mëkate të mëdhaj, shumë e shumë mëkate të mëdhaja. Është çështje shumë e rrezikshme. Pse vllazni? Sepse dikush thotë ju pe egzageroni këtë çështje. O vllajam, po është përmendur kufri në hadith për çështjet e namazit. Nuk po themi na. Ka thonë pejgamberi sa selam. Midis njeriu të shirkut dhe kufrit është lënja e namazit. Men tarakaha, fakat kafir. Kush e lë, ka bu kufër. E pastaj ulemaja e kanë trajtuar dhe kanë thënë a është kufër i madh, a është kufër i vogël. Kufrin Ibn Qayimi e ka komentuar, e ka shtjelluar dhe e ka ndarë në dy grupe. Kufër i tikadi edhe kufër ameli. Qëka është kufër i tikadi? Është kufri zemrës edhe kufri veprës. Linja namazit, qëfar kufër është lëzni? Kufri veprës. Se në vepër për bërë. Apo në vepër. Në vepër nuk për bërë. Dhe më thonë nuk për e falë namazin, kjo për bërë në vepër kufër. Tash që kjo kufër ameli, manën men definicionin, jo gjdo kufër ameli të nëzjerë nga feja. Mos harroni. Jo gjdo kufër ameli të nëzjerë nga feja. Jo gjdo kufër i veprës të nëzjerë nga feja. Ka kufre të veprës që automatikisht bëhet edhe kufër në besim dhe del nga feja. Hajde një shambull. Hajde një. Bravo. Shkelja Kur'anit është kufër në vepër. Mirë po, kjo ta cenon edhe zemrën. Ha dhe këtar. Kjo ta cenon edhe zemrën. Për shambull, një person i cili bën një film edhe bot artist për me shoh pejgamberin sa selam. Për me shkel Kur'anin, thot un nuk e kam me zemër që lejohet. Personi i tillë është kafir. Edhe pse thot kjo nuk lejohet. Ç'më shkel Kur'anin. Ç'më shkel Kur'anin. Do të thon, çdo kufër ameli nuk është kufër i besimit. Ka kufre të besimit, ka kufre ameli që të nëzjerë nga feja, dhe ka kufre ameli që nuk të nëzjerë nga feja. Apo, për shemë, prej kufrit ameli, ata të cilët, thonë se lënë si namazit nuk është kjafir, e kanë kufrin ameli që nuk të nëzjerë nga feja. E mirë, një loj tjetëri kufrit që e kemi bërë në darjen në të libri të uhidit, qëfar kemi thënë? Kufri i madh dhe kufri i vogël.
Që ky kufër ameli. Që ky kufër ameli. Që nuk të nxjerr nga fija, çfarë kufër është? I vogël. Që ky kufër ameli. Shkelja e Kuranit, që të nxjerr nga fija, çfarë kufër është? Ekber. Kufër i madh. Apo? Kufër i madh, çto ta kuptoj mirë. Mos gjykimi me ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Është kufër ameli apo kufër itikadi? Ameli. A është kufër ekber apo ezgar? Kufër i madh apo kufër i vogël? Kufër i vogël. Po. Po, nëse thot personi që mos gjykimi me ligjin e Allahut lejohet, mos me gjykim me ligjin e Allahut, ky kufër çfarë është? I madh, ameli, itikadi për njerë, kapët. Sepse ndryshimi, apo? Ndërsa personit se thot, i cili thot, se më gjukim me ligjit Allahot, nuk lejot me gjukum me ligjit tjera për pos ligjit Allahot, por se gjukon me jo ligjit Allahot, kjo person ka po kufar ameli, asgar të vogël, por se nuk ka dal prej miletit islam. Nuk ka dal prej miletit islam. Apo, dhe më thonë, kjo qështja shumë, çështje precize që duhet me ditë që mos mungut njerëzit. E pastaj tek bariera e ignorancës është diçka tjetër. Tek bariera e ignorancës është diçka tjetër.